Një tjetër surprizë e bukur për Kiara Titon, ditën e sotme vetë bukuroshe ka shpëndar në fansat e saj një tron teksa mbi të ishte mbishkrimi Kiara Tito jemi e mira, Luki, që do më thënë Kiara Luis për gjithmonë. Me sa duket, Kiara Tito si ka pëlqyer shumë kjo video dhe nuk ka hezituar ta shpëndaj dhe ta ndër me fansat e saj.